edhe 30 është e rozë më fëllë. Vonë se kur është e shpreja. Unë vetë personalisht, kështë kryrë një raport personal me... që ka një bagajsh dhe eksperiencë në kontare për... të akord që vjetë nuk ishte... Derisa të vjen lojtarë si qënë, si emra që ai përmende këtu në... Oj, edhe kjo është numri i bubës që ka pas të kë brëndi. Dhe në të mbaj dhe të partizani për këto 18 muaj, që shpresojnë mos jenë vetëm 18 muaj, për që të zjasën e më tepër.